Dy kandidatët për bashkinë e Beratit janë të vetmi deri tani që janë përballur në një aktivitet publik. Kasem Mahmutaj dhe Petrit Sina kanë shfrytëzuar një organizim të usajt për të ballafaquar idetë të tyre për qytetin. Unë personalisht jam për të vazhduar projektet që janë bërë, por në këto projekte duhet përfshihen pa diskutim edhe 50 fshatë, ato që është në mundur për disa projekte, që të jenë pjesë e bashkisë rreth Beratit. Disa nga projekte duhen në ripar, në këtë fokus dhe në këtë të ndëshqyrë. Për shumë po themi sistemi ujë të pishë, në që se vëndurimi i Bugovës ka kapacitetet një afushme, me këtë linjë mund të futet edhe fshatrat e komunës Toplaku dhe fshatrat e komunës Velatbishit për para se të shkojnë në Kuçovë. Kryetari bashkisë, aktual Fatina Sofi, në vitin 2003, ka përmendur për të sjellë ujë e pishëm nëse katalogën në qytetin e Beratit, dhe ta ndatë të varë të njëti një përmendi që do të sjellë ujë pishëm nëse katalogën për qytetarën e Beratit dhe për të hequr depozitat në çafiat e shtyrës në Magjalenë, këtu në Skadarës. Këtu them se mos është një copy-paste ja një programi 2003 dhe po të tërë në shumë i të mrapa. Debati mes dy kandidatëve që synojnë kreun e bashkisë Beratit shënon të parën përballje elektorale, ku ju përgjigjen pyetjeve të grupeve të interesit e shoqërisë civile mbi zhvillimin e infrastrukturës rrugore të zonave muzeale e tjerë. Programi i zhvillimit për qeverisjen lokale, projekti USAID, do të vazhdojë deri në vitin 2017.